Kandidati i parë në listë për Partinë Demokratike të Shkodrës Romeo Gurakuçi takoi banorët dhe vizitoi bizneset e lagjes për Latre Xhepi, zonë në të cilën jetoi plot 40 vite. Gurakuçi ofroi mbështetjen e tij dhe të Partisë Demokratike për problemet me të cilat përballen banorët. Na kanë hek për i punit të shvjet e gjys, pa kur fash kakut. Ja kena pa sharrin socializmit 60 vjet, e u e sa majti kë. Ky s'ka bë kur gjonë, se e ka ullë Shqipnin të poshte. Tre kush s'interesohet për mu, e s'ka e ha, po këte ki isha, gruën e kam paralizume. Për bizneset e vogla, Gurakuçi u bëri me dijet qytetarve se do të ketë ullje të konsiderueshme taksash. Përveç pjesës tjetër që lidhet me pensionet, që do të shkojnë jo më pak se sa 250 mijë lekë vjetra. 15% për TVSH-n, edhe 9% për gjitha taksat e tjera. Gjë që është më shumë se sa gjysma për pensionet më të larta, edhe për eliminimin e xhepave të varfnisë. Duke filluar nga Shkodra, e cila për 4 vite ka pas fonde parazgjeshme me Roskovecin. Prej një jave, kryesuesi i listës së Partisë Demokratike vijon takimet intensive në të gjithë qytetin. Nën sloganin Ekonomie forte nesërme e sigurt, ky subjekt politik ka ngritur edhe një program të detajuar për rritjen e cilësisë së shërbimit shëndetësor, përmirësimin e arsimit, rritjen e kujdesit social si dhe rritjen e pensionit minimal për moshën e tretë.